Pas shembjes së komunizmit në Shqipëri, nisi riaktivizimi i atyre sporteve që ishin të ndaluara, pasi regjimi nuk i lejonte në publik. Por, bashkë me sportet në të cilat vendin gëzonte traditë të madhe sportive, sikur se ndodhi me boksin, në Shqipëri nisën të aplikoheshin edhe artet marciale, si taekwondo e të tjerë sporte këto me origjinë nga lindja e largët. Sipas trajnerëve, nuk bëhet fjalë për një sport të dhunshëm, por për një sport që të zhvillon jo vetëm muskujt, por edhe durimin dhe inteligjencën. Kur ka nisur të aplikohet në Durrës sporti taekwondo? Taekwondo është përhapur në Durrës dikur vitit 95-96. Në tërësi dhe në Shqipëri, domethënë pas viteve 90 gjithmonë. A është taekwondo një sport i rrezikshëm për fëmijë? Jo, absolutisht. Është gjithçka varet nga profesori i tij se si e percepton tek sportisti. Nëse profesori i tij është i dhunshëm, edhe sportisti i tij do bëhen dhunshëm. Po jo, nuk është, absolutisht. Është më shumë sport inteligjence. Çfarë do bish sjell në intelekt, por edhe tek aftësitë trupore sporti taekwondo? Atëre, aftësi fizike njërë nuk e diskutojmë, shpejtësia, shkallësia, zhdëvjetësia dhe elasticitet e para. Pastaj janë dhe psikologjikët. Sportisti nuk duhet ta përdori asë njëherë sportin e taekwondos vetëm në rastë vetëmbrojtje, në asim një njërë tjetër. Përvece në konkurim, në eveniment. Kjo është, do më thënë, gjithë shka që a i didhëm në dyshpalosi në tapet. Jo në rrugë. Në rrugë është vetëm vetëmbrojtje. Në krasim me sportet e tjera të rënda, të tipit box, sambo, judo e të tjerë, si të da klasifikoni taekwondo? Jo, shiko, boxi nuk është, boxi është sport, do më thënë, sport shumë i dhunë shumë se taekwondoja, po të kapin në rangë në tërsi, jo thjesht do më thënë si sport. Pastaj taekwondo, sambo, judo, oke, janë parafërsisht janë të njëta, oke, se gjithë janë arte marciale, që hynë tek arte marciale, po që nuk është, asnjëra nuk ka rrezik shmëri. Varet nga personi që praktikon. Taekwondo është njëri prej atyre sporteve të cilat mbërritën në Shqipëri pas vitit 1995, duke sjellë kështu në vendin tonë një sport që origjinën e ka në Korenë e Jugut, por që tashmë është i famshëm në të gjithë botën.